Mërkujie, mërkujie, qash... Ua, gjitha! A, që zoti fajn? Në më bjeri... Pajt e lëkur të reshi, pajt... Në gjë këto shi të shi, në gjë... E... Let it rain over me... Hajt e kënë në përsh, ho! Që shkëm? Jo e shkur! Oj, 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 let it rain over me! Hej, ho! Oj, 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 oj! A, oj, shumë! A ma po këndoj, po këndoj? Për përsh, let it rain, gjithë ke burë, oj, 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 ha! Si po këndoj, tani, po kërjema, po takojit... Në origjine, më në origjine! Nga ka marrë mali, më nga ka marrë mali! Loku Kings! Loku Kings? E o... Qa ke për grupe? Për pra, si sjena ta Gypsy Kingset, me kitarë, ne ma lokë dhe kina bua Loku Kingset. Ho, po i kuj e selsona, o selsona të nga kishpon, nga, ma e si qiftelin, ma e si qiftelin. Ho! Po, si qyjtë të takoha, ma sa mirë që të takoha, sa mirë. Po, shakje, shakje, me shak për një mojësin. Kam i halt maf. Pa, shale, pa shak për një shiktati, shtojmë 2-3 emisione, e në mas nejtë thonë, a, o du i tender, o du i leje padhati, shak për një shakona. E kam për mikun tim, e kam për mikun tim. Për mikun tatë? Po. Po, o, për shak. Êshtë një tender? Tender? Po, që do të marja aji. Dë me mori? Mjetë 20% mua, 10-10 unë. O? Po. Qa bojnë? Qa bojnë ti? Të ketë zini i zhjom dorë e në stëndi. Mokam, mokam, mokam. A si mo të me matan. Aj, zem që begu, aj, aj, zem që begu. Birisha, birisha. A si o të me matan. Aj, zem... Reuse, se ta sel që pik birisha, mas nej si shem dhe të thonë. Êshtë këshu, si më... Hajtë këtë zyra, hajtë këtë zyra, hajtë këtë zyra, hajtë këtë zyra, hajtë këtë zyra. Të bëjmë punë. O, zëtri. O, kokja. Hajtë, hajtë, që më të një mëjë si të shi, ho? Ta një të thash dhe njërë. Po. E kam mikë të ngush, më ka bërë gjitha të ndërë, e? Po, ho? Që që duat që ta fitoj këtë tenderi. Ta fitoj e, po. 10% ti, 10% Mi paradhënje unë të aja, po në që se nuk fitohet tenderi pasaj, si do bëjmë? Pja 500 që të danu, si e shka me mu. Dakor, dakor, do bëjmë. Ha, po përshja unë tenderi? Êshtë për e tenderi. Po të kishe një mu zini, të kishe një mu, po nuk e kam dojë bashkia, e kam dojë Sibiria, du të me shku ki zyra tjetë dhe pri balë, që tim ka dytë o zyra Sibiris. Kësha shumë shpes të këtyë, më unë s'njof njëri atje. E, o sërcona, po të kemi zhjomë dorë e në stëndi mokam, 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 a si po të me mata, a i se s'ju për, o të dojë, o të dojë, dakor, dakor, dakor. Dakor, dakor. Vështë që ke përshku, e në këptisonë ati ishë atje, si onë ishë atje, këptisonë që më ka që shëf zhini! E kjo zyra për balë? O, e në ka për të kre punë, më e vështë? Në regu, shumë regu. Mokam, mokam, asivo... Me shpresë? Më fali, më ka tërguar shëf zhini, e kam shumë mikë, më tha që e kam mikë dhe... Tin tao min tung kung ha. Ka thon birishet dhët me mcu kinesqe. O, gjin! Yes, gjin! Shin, shin e kom me mën kinesqe. Nuk e se mund, nuk e se mën shtun. O, tin do tin tajet. Se ishte kjo mërë? Si, zot i fajt kinesqe. Të lutem, gjin. Ti i ke kjo zyra mërë? Po, e, o, së të ti. O, o, kokja, o, kokja, o, së të tri, gjithani, vëfqeni, vëfqeni, jam i lidh me pushtetin uati, interlokatoj, interlokatoj, ho. E pas im gjithë halin, në më të. Po, pra, fojnë e pa halin tëtë, për nuk e kam dojë Sibiria. Kushe kam? Këtë ministri e ka LSI-ja. O, bo, bo, unë së një pas një atje. E, po, zhini jotre. Njës? Po, këtë zhini zhjomë dorë e në stëndi mokam, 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 a si bo se me matan. Aj, se që pegu është... E, të la bëjmë të punë! Po! Tak, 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 tak! Kosho! Jem zhini, zhini! O, urdroni me nda! Hajde se cona! E, maje, maje!
Oj, ti je edhe këtu ke nëse jam. Oj, gjithsane. Jam katërcir për ishtë i lidh me pushtetin u, ose cojna. Po si ka mundësi më në çdo vend timon. Gjithsane ku do si shkosh ka përdal ka gjinur ti. Po, ene, po fojna për atë tendrin tën, e kam dorë për di uja. O, bobo, partia, pëdija... Êshtë gjëtri! Një fjeri? Êshtë gjëtri! O, kokja, o, kokja, mu e vër! Do më dimos? Öf, mu! Ka pëndi mu gjiri, si jam këtër qipërisht i lidhë me pushtetin, mu e vër? Si, mu, pëse, si? Êshtë gjëtri, ne të shpikujmë. Nonën e kam s'ka përdhije? S'ka përdhije, po. S'ka përdhije, po. S'ka përdhije, po. Igu në se ija. Igu në se ija, po. Baba, o, trapojon? Trapojan, po, e din. Igu në qeveria? Ja, qeveria. Vetë, vendlindja, jam sham? Sa më një ti? Asë më shëfë këtë dialekti e dreqës e. Oh? Bo, që zbite, mo? Që o kja? Qamqe, pra të fola qamqe. Që bune, kjo o qamqe? Në reku. E në vetë, jam Tiranës? Je Tiranës, po. Që e në bashkia? U morë dhe bashkia, po. Kam shëtni e në me Mirin. Miri, kush është Miri? Mirë, Fatmi me Diu, pra. Po, Fatmi me Diu, republikanja. Po, e në bu bashku për dhe këgëja me patinë demokratike. Ska gjo se nartë ndoke në kam pasëtu në fjes. E në gjitha prejtë të... O, bo, bo, më shmeni. Ka dhëtë disim që zile. Zuja hapës, dhëja hapës. Kush është ma? Oshtë Harfi Zuja. Ambasadori Amerikan? Po, si ku o zotit ti. E njës, e njës? Po, më shmeni e të mirat telefonit. Po, si me folin me qikët e pash mëdhen zotit ti. Alo? Are you? Are you? I thom shabone. A, shabone, a. Po, ja thom shamshe. Po. Alo, o Harfiza? Aha. Aha. Of course. Yes. Any problem? Huh? Ka problem? I don't know what to say about this problem. But anyway, if Mr. Nano wants to be president, he must need vote. So make me a call tomorrow and see if we can have lunch together to discuss and to find a solution about this problem. Just let me talk to the others, and so we can have lunch together to discuss to find the solution. Anyway, just make me a call. So, bye bye. Glory, brother. Glory, brother. Glory. Kiss you. Wow! What's that, Tona? Huh? Oh, this is Heather. This is Heather. Mane. Mërne, pa fjallë! Qësë bëjmë në malohë të rdi? Urdro? Kryetari opozitës ka reaguar në Twitter? Qërë ka thënë, mërë? A, në Twitter, gjithë më po. Për gjinin? Qërë ka thënë? E ditë qërë ka thënë Rama për ty në Twitter? E mërë kokë Ramaloku të salek për bënë. Thuj, bolë bolë të imo, ta bëjmë në që të shimo, bolë. E në thuj, God extract you. Jo, jo, nuk i them dot, ai ka reaguar në Twitter. Ës gjithë, ho, më thuj. Tani kjo fjala malok nga vjen mos si. Malok, çdo thot malok. E pa dashur se. Wo, o ti ja njeron të kredë. Malok do thot mal. Ok, kjo, ok, ok, do ju. Ina, ina, ok. Shumë kuptova. Mal, ok, po, po. Po ato të fushës, si quhen ato të fushës? Do të thon, ato janë nga fusha, do të thon. Fushkojsa. Si? Fushkojsa. Jo, më jo, ato janë nga fusha, fushkojsa. Ato janë që jeton në fush. O, fushore. Fushore. Mirë, tani do vinë këtu dy fushor. Nasi dhe Thollonza.